Rreshjet e dendura të shiut shkaktuan probleme të shumta. Në Durrës, rrugët u mbuluan nga uji që vështirësoi qarkullimin e mjeteve dhe këmbësorëve. Përmbytje u shënuan kryesisht në lagjen numër 18 dhe zonën pranë stadiumit Niko Dovana. Si pasojë e erës së fortë, probleme pati edhe me lundrimin, ku tragetet e linjës Durrës-Bari dhe Anasjeltas u nisën disa orë me vonesë. Ndërkohë në Shijak, katet e para të afro 19 banesave u pushtuan nga uji pasi lumi erzen doli nga shtrati. Për shkak të rreshjeve intensive, edhe në fshatin Murqin të Vushkrujës u përmbytën rreth 200 hektar tokë. Nga uji u rrezikuan edhe disa banesa. To sa herë rrezikohen dhe shtëpia, sa herë bie shi, u bë si vjet u bë dy herë, një herë para vitit 30 herë tashti. Si është kjo gjendje? Rrezikohen disa shtëpia. Ujti ka hyrë mbrenë në disa të tjera. Edhe kjo është gjendje si shifet vetë. Në Gjirokastër, liçeni i Virojit doli nga shtrati, ndërsa pati rrëshqitje masive toke në lagjen Puntori. Si pasojë e shtimit të prurjeve në lumin Vjosa, edhe tregu pranë urës së Mifolit u përmbyt. Në segmentin që lidh Vlorën me Orikumin, pati gjithashtu probleme. Nga rënja e masivit të dheut u rrezikuan disa biznese. E kam bërë problem që sot vajti sot e 20 ditë përpara, që kur filluan shirat e mëdhaja. Ajo e mori plasaritjen, vinin ata e konin pak me i hidhin zhavor atje, mi po ujrat devirojnë gjitha këtej. Edhe hojtën një thes që mendo i bën një ajk aty se për të kufizuar. Tani, këtu kanë ardhë me radhë, unë e kam bërë problem sa herë, këtu nuk rrezikohet vetëm interesi im, këtu është edhe prona publike, se aty është gjatja kryesore. Par dje, me shiun e parë par dje, rasel bije madhe u shkëput. Tani, mrem, natë stuhin prap, u shkëput tjetra, ja si që shikoni vetë që kësi është bërë këtu. Rreshjet krijuan situatë të vështirë në rrugën Himar-Borsh, ndërkohë që kalimi i mjeteve në këtë segment vazhdon të bëhet vetëm në njërën korsi. Vështirësi në qarkullimin e mjeteve u shkaktuan edhe në aksin rrugor Fier-Balsh, pasi në vendin e quajtur kthesat e visokës pati rrëshqitje dherash.